Të nderuar teleshikues, mbrëma nisim emisionin Debatin Channel 1. Një nga lajmet më interesante të ditëve të fundit ka qenë ngritja e një komisioni nga qeveria për të rishkruar historinë e Shqipërisë. Janë 7 antarë, 7 historianë dhe studios, kryetari të cilës është historiani dhe politikani Pascal Milo. Por interesante e këtij komisioni është se një nga antarët, më saktë 2 prej tyre janë të huaj. Një prej tyre është Bernd, një historian shumë i njohur edhe për Shqipërinë, për lexuesit dhe studiuesit shqiptar, i cili ka shkruar disa libra. Ai vjen nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, enkas për emisionin tim Debatin Channel 1 dhe unë e kam sot në studio. Mr. Fisher, thank you for your... Para së gjithësh, faleminderit zoti Fisheri që pranuat ftesën time për të dhënë një intervistë për emisionin që unë drejtoj. It's my great pleasure. Është kënaqësia ime. Mr. Fisher, why accept Zoti Fisher, përse pranuat që të jeni antar i një komisioni për të rishkruar historinë e Shqipërisë? Well, I think the process of rewriting history is an important one, and I've always argued that history should be rewritten at least several times during a generation, partially because of the fact that history is not an exact science. It's something that changes with the availability of new documents, with the development of new historical ideas, and it's an important process. Mendoj se procesi I rishkrimit të historisë është një proces mjaft I rëndësishëm. Unë vetë kam qenë dakord që historia të rishkruhet disa herë, pasi është një proces I cili ndryshon kohë pas kohe, pra është proces mjaft I rëndësishëm. A I njihni antarët e tjerë të komisionit dhe cili është mendimi juaj për ta? I know some of the members of the commission, yes. I njoh disa nga antarët e komisionit. For example, Mr. Pascal Milo. Yes, I know Pascal Milo. I've known him for many years. We actually met. I think it was during the 1990s in London. We were both doing research at the Public Record Office, which is now the National Archives. Po, e njoh zotin Pascal Milo, besoj se jemi takuar gjatë një periudhe kërkimore në Londër në vitet 1990. What is your opinion about the Cili është mendimi juaj për ta? The member of the commission? Well, some of the members of the commission I don't know personally. I do, of course, know the other foreigner on the commission, who is someone I've dealt with for many years as well. I know that he has written a book on Albania during the interwar period, and I respect his book. Nuk I njoh të gjithë antarët e komisionit personalisht, megjithatë njoh disa prej tyre dhe njëri prej tyre ka shkruar një libër mbi historinë e Shqipërisë gjatë periudhës së luftës. You have written several books in Albania. Ju keni shkruar disa libra për Shqipërinë. Një prej tyre është për periudhën kur drejtoi Ahmet Zogu, një libër për luftën e dytë botërore, një tjetër për diktatorët e Ballkanit e shtrirë në kohë. Por ju keni shkruar dhe prononcuar edhe për periudhën pas vitit 1990. Përse pikërisht do shkruani për periudhën e luftës së dytë botërore? You write two periods of Second War in Albania. Well, it's a period actually that I've always been interested in personally, and I think it's also a period that's critical in terms of Albanian history. It's a period that's still very much alive today, both in the political realm and in the ideas of the average Albanian. It's something that perhaps has, unlike in other areas in the Balkans, hasn't died to a great extent. So it's still a very important one and controversial. Ka qenë një periudhë mjaft me interes për mua dhe besoj se ka qenë një periudhë mjaft e rëndësishme për historinë e Shqipërisë, e cila ka një ndikim edhe tani, ndoshta nga periudhat e vetme, e cila shfaq tani edhe ndikimin e saj në Europë. Are you in favor? A ndjeni ju I favorizuar për faktin se nuk do të kontestoheni se jeni I huaj, më mirë fare se jeni një Amerikan? I think to a certain extent. I mean, I think that foreigners have the ability to perhaps be somewhat more objective in some respects. There's an American saying that I don't really have a horse in the race, which means that I am not on one side or the other, if there are indeed two sides to a particular issue. I do, however, also understand that there are limitations. So
I think in a way it's an advantage, in a way it's a disadvantage as well, because of the fact that I do not live in Albania. My feeling for the nation and the state is certainly somewhat different than Albanian historians. I mean, obviously I am very favorable to Albanians and Albania, but because of the fact that I am not native born, there is something missing, certainly. So, you know, there's something that works in my favor, and then I think is a level of objectivity, but something that also works to my disadvantage. I don't have the feel for Albania that Albanian historians do. Mendoj se është diçka pozitive deri në një farmase, pasi të huajt mund të jenë më objektiv, megjithatë ka edhe një pjesë disavantazhi, pasi unë nuk e kam të njëjtën ndjenjë për Shqipërinë siç mund ta ketë një shqiptar i cili jeton këtu. Nuk jetoj në Shqipëri, pra mund të them që ka dy anë, njëra është pozitive pasi jam më objektiv, ndërsa tjetra anë më negative pasi nuk e njoh Shqipërinë ashtu siç do ta njihte një vendas. Ju keni një shprehje lapidar për të njohur shqiptarët e viteve 2000, duhet të njihni shqiptarët e luftës së dytë botërore. Me një fjalë, për të njohur brezin tim, duhet të njohësh gjyshrit tan. Çfarë lidhje kanë gjyshet me brezin tonë histori? Well, I think that's very true in the sense that history essentially makes us all. There are a number of good expressions with regard to the significance of history. One of the ones that has always come to mind when I lecture for my students is that, you know, without knowing one's history, one remains essentially an infant. I mean, history makes us all in a way, and I believe the process of clarification of history is, as a result, quite critical. Mendoj se është e vërtet edhe ka një sër shprehjes lidhur mbi këtë çështje, njëra e cila mund të kujtohet tani edhe gjatë leksioneve të mia është ajo që historia na krijon, pra na rrit neve, prandaj është një pjesë e rëndësishme. There are some moments during Janë disa momente gjatë luftës së dytë botërore që ne shqiptarët vazhdojmë të debatojmë. Unë dua të di opinionin tuaj. A duhet të ndjehemi krenar ne shqiptarët, çfarë kemi bërë ne shqiptarët gjatë luftës së dytë botërore dhe pse? Oh, I think it's certainly important to feel proud for what Albania achieved during the Second World War. There was a great deal of suffering, and there was a great deal of resistance to that suffering, and the Albanians certainly contributed significantly to the ultimate outcome of the war. Mendoj se është e rëndësishme që të ndiheni krenar pasi populli shqiptar ka kaluar shumë vuajtje dhe shumë sakrifica dhe ka dhënë një kontribut të madh gjatë kësaj periudhe. A ishte tradhtia ajo që Ahmet Zogu bëri më 7 prill 1939, pra që u largua? I think Ahmet Zogu certainly could have acted differently. The fact that he left Albania in such a hurried fashion certainly undermined his position with regard to the establishment of a government in exile. I mean, many of the other European states that were, of course, invaded and occupied by the Axis ultimately had governments in exile recognized by European powers. This was not the case in Albania. And I think one of the reasons was that Zog left rather quickly. I think it would have been to his advantage had he stayed to perhaps, at least initially, organize some sort of resistance as opposed to simply fleeing. Mendoj se ai mund kishte vepruar ndryshe, vetë mënyra se si u largua me aq shpejtësi bëri që qeveria e tij të quhej një qeveri në ekzil, pra një qeveri në largim. Ka patur gjatë asaj kohe edhe qeveritë e tjera në Europë të cilat ishin në largim dhe funksiononin, por ky nuk ishte rasti i tij. But having said that, I should also emphasize that I think any resistance that Zog could have put up probably would have been unsuccessful. So ultimately he would have had to leave, but the fact that he did so very quickly, I think, as I've suggested, undermined his position. Mendoj se ai mund të kishte qëndruar edhe pak më gjatë për të krijuar një rezistencë, edhe pse mendoj se në përfundim kjo rezistencë nuk do të kishte vlerëtur, por prapë siç e thash më parë, ai duhet kishte qëndruar edhe pak më gjatë dhe jo të largohej më aq shpejtësi. A ishte vullneti popullit shqiptar bashkimi i Shqipërisë me Italinë?
Oh, absolutely not. I mean, this Albania, Albania, of course, was invaded by the Italians, and it was an Italian decision to so-called unify Albania with Italy. I mean, this was something which I would argue the vast majority of Albanians would have objected to and did. Jo, absolutisht jo. Shqipëria në atë kohë ishte e pushtuar nga Italia, ishte një vendim i Italisë, edhe unë dua të argumentoj që në atë kohë besoj shumica e shqiptarëve do të kishte qenë kundër këtij pushtimi. Çfarë ishte lufta e dytë botërore në Shqipëri? Një rezistencë antifashiste, një rezistencë antifashiste me elemente të luftës civile, apo një luftë civile? I think it's perfectly reasonable to argue that there were elements of a civil war. All of the Allied and Axis communiques that I've seen in my research that deal with this question refer to the struggle between the various Albanian parties in Albania as a civil war. I don't think it's necessarily in conflict with the notion of an anti-fascist resistance. I believe clearly there was anti-fascist resistance, but there were also elements of a civil war. Besoj se kishte elemente një luftë civile, të gjitha të dhënat apo komunikatat që unë kanë lexuar tregojnë që shqiptarët po luftonin palët pra me njëra tjetrën. Sigurisht që kishte pjesë të një lufte civile, por edhe një lufte antifashiste. Po flisim për vitin 1944, për fundin e luftës së dytë botërore? No. I think the Civil War started much earlier. Between the various parties. I mean, on the one side, of course, were the communists. On the other side, we have the Bali Kombatar, we have the Zagas, we have independent chieftains, principally in the north, many of whom, of course, cooperated with the communists at one point or another, and many of whom also fought the fascists. Ultimately, however, because of the fact that these groups, the non-communist groups, you want me to stop? Because I have more. Shall I wait for a translation? Besoj se ka filluar që më përpara, pasi në atë kohë ishin krijuar një sër grupesh komunistët, balli kombëtar apo ata grupe të cilët ishin pro-zogut, të cilët luftonin me njëri tjetrin. The non-communist groups represented pre-war society, and there was an expectation, I think, that once the war began, these non-communist groups would protect their population. Kishte një pritshmëri që grupet jo komuniste sapo të fillonte lufta do të mbronin popullsinë e tyre. Once reprisals began, particularly on the part of the Germans, but also, of course, on the part of the Italians, it was difficult for these groups to continue protecting their population. Kur filluan kryengritjet e gjermanëve dhe italianëve, ishte e vështirë për këto grupe të mbronin popullsinë e tyre. And ultimately, as a result, their resistance, in some cases, stopped entirely. On occasion, it at least diminished. E përpasoi në disa raste rezistenca e tyre u ndal plotësisht, ndërsa në disa raste të tjera u ul ndjeshëm. So the principal enemy of these groups ultimately became the communists. Pra armiku kryesor I këtyre grupeve u bën komunistët. And inevitably, many of these groups ultimately began tacit or actual cooperation with the invader. E përpasoi disa nga këta grupe filluan të bashkëpunonin me pushtuesit. And as a result, I mean, we have, again, the controversy that is still very much alive today. Dhe si rezultat ne kemi ato dallime të cilat ekzistojnë edhe sot. But as I've always argued, with an organization like the Bali Kombatar, Siç kam argumentuar me një organizatë si Balli Kombëtar, because of the fact that it wasn't highly centralized like the Communist Party, duke qenë se nuk ishte shumë e centralizuar si Partia Komuniste, there were elements which cooperated with the invader. Kishte elemente të cilët bashkëpunuan me pushtuesit, but there were also elements that resisted. Por kishte edhe elemente që I rezistuan atyre. So it's difficult, I think, to come up with a sort of generalization about organizations like the Balli Kombatar. Pra mendoj se nuk mund të flasim në mënyrë të përgjithshme për një organizatë si Balli Kombëtar. Tani një pyetje direkte. Kush luftoi kundër okupatorëve në Shqipëri? Vetëm partizanët, pra komunistët,
apo edhe nacionalistët? Nationalists. No, as I mentioned, I think the nationalists fought against the invaders as well. Siç e përmenda, mendoj se edhe nacionalistët luftuan kundër pushtuesve. But clearly not all of the nationalists. Por sigurisht jo të gjithë. And do bellies A kanë luftuar kundër pushtuesve ballistët apo kanë bashkëpunuar ata me pushtuesit? Again, as I mentioned, I think there were elements within the Balli Kombëtar which collaborated. There were elements within the Balli Kombëtar which fought against the invaders. Po, siç e përmenda, mendoj se kishte element të ballit kombëtar që luftuan me pushtuesit dhe kishte elemente të tjerë të cilat bashkëpunuan me ta. Sorry, I sort of anticipated your questions there. E parapriva pyetjes tuaja. And in your opinion, Çfarë ishte një partizan dhe çfarë ishte një ballist gjatë luftës së dytë botërore në Shqipëri? In the Second War in Albania? Well, I mean, the partisans, of course, were dominated completely by the communists. Partizanët dominoheshin totalisht nga komunistët. The Ballists were made up of various groups of people, some of them old Noli people, some of them pre-war liberals that had participated in some of Zog's governments. Ndërsa ballistët formoheshin nga disa grupe, disa prej cilave mund të përmendin antar të periudhës së Zogut. So I mean, there is a significant difference between the two groups. Once again, within the Balli Kombëtar, there were elements that represented pre-war society. Ka ndryshime thelbësore midis dy grupeve, por them që në ballin kombëtar kishte elemente përpara luftës, which we don't find in the partisan movement. Të cilët nuk i gjejmë në lëvizjen partizane. Peza konferencë, Mukja konferencë, përmet Konferenca e Pezës, konferenca e Mukjes, kongresi përmetit. Çfarë janë realisht këto tre takime politike gjatë luftës së dytë botërore në Shqipëri? Well, they again are fairly controversial. The first one, the Mukja agreements, I think still are to a certain extent somewhat unclear. Clearly, the principal issue there was whether or not there should be a somewhat more nationalist attitude on the part of the resistance. Në marrëveshjen e Mukjes kishte thelbi kryesor ishte se duhet kishte një lëvizje nacionaliste. But again, as I've suggested, I think all of these remain fairly controversial. Megjithatë, siç e thash, të gjitha këto mbeten mjaft kontradiktore me njëra tjetrën. Why contradiction with? Mund t'i shpjegosh sipas mendimit tuaj pse janë kontradiktore? Why are the contradiction? Well, I think partially because of the fact that with regard to the Mukja conference, the question of Kosovo becomes a major issue. Duke qenë se në konferencën e Mukjes çështja e Kosovës u bë një element mjaft I rëndësishëm. And what Hoxha ultimately created in this country was what many historians, including myself, have described as essentially sort of Marxism nationalism. Ajo çfarë Hoxha krijoi në këtë vend është ajo që e kanë cilësuar shumë historianë si një kombë marksist nacionalist. But nationalism in sort of a non-traditional sense. Por nacionalist në një kuptim jo mjaft tradicional. Nationalism in the traditional sense usually includes some element of irredentism. Në kuptimin tradicional, nacionalizmi përfshin elemente të irredentizmit. And Hoxha's version really does not. I mean, clearly his policy was to de-emphasize Kosovo. Ndërsa politikat e Zogut nuk e përfshin këtë. And for this, of course, he has been roundly condemned. Dhe për këtë ai është dënuar gjërësisht by traditional nationalists. Nga nacionalistët tradicional. Ne kemi 24 vjet që debatojmë, por fakti që jeni bërë pjesë edhe juve, po I bëjmë edhe juve pyetjen e famshme. Kur u çlirua Shqipëria, më 28 apo 29 nëntor 1944? Well, my date comes from the German documents I have seen. And data ime vjen nga dokumentet gjerman që kam lexuar. And I actually published one of these documents had it translated into Albanian and published it. There was a wonderful sort of general summation of the German occupation of Albania written by an officer in the Wehrmacht
in March of 1945. Njërin nga këto dokumente unë e kam publikuar edhe në Shqip pasi është një përmbledhje e mrekullueshme shkruar nga një oficer gjerman në mars të vitit 1944. It is a 100-page document which basically deals with all aspects of the German occupation. Është një dokument 100 faqesh i cili thekson dhe përshkruan të gjitha veprimet e pushtimit gjerman, including the date which the Germans withdrew. Duke përfshirë edhe datën në të cilën u larguan gjermanët. And the Germans maintain that they actually withdrew on December 4th. Dhe gjermanët i mbështeten idesë që ata u tërhoqën më 4 dhjetor. So neither on the 28th nor on the 29th. Pra as në datën 28 as në 29 nëntor. It's probably very difficult to determine exactly when the last German in an organized fashion left Albania. Të them të drejtën, është shumë e vështirë të përcaktohet se kur u largua Gjermani I fundit nga Shqipëria. But certainly German documents have to be respected to a certain extent. Megjithatë, në një farë masë dokumentet gjermane duhet të respektohen. So, I mean, I think my advice would be basically to celebrate national independence, the liberation war, in a general sense, as opposed to sort of on a specific date. Pra, ideja dhe këshilla ime do të ishte që të festohet data e çlirimit në një mënyrë të përgjithshme dhe jo në një datë të caktuar. Or celebrate both days equally. Ose t'i festonin të dyja ditët njëkohësisht. Okej, tani mund të ndjekim një insert që unë kam përgatitur me 50 fakte nga historia e luftës së dytë botërore. Ndjekim insertin dhe kthehemi në studio. Pesë fakte nga lufta e dytë botërore për Shqipërinë. 1. Lufta e dytë botërore nisi me 1 shtator 1939 me pushtimin e Polonisë nga Gjermania e drejtuar nga Adolf Hitler. 2. Lufta e dytë botërore ka si datë përfundimin 9 maj në vitit 1945, kur kapitulloi Gjermania naziste e Hitlerit. 3. Lufta e dytë botërore përfshiu 61 shtete në gjithë botën, të shtrira nga Oqeani Atlantik deri në atë paqësor. 4. Në luftën e dytë botërore, zhvilluan luftime të drejtë për drejta në 40 shtete nga e gjithë bota. 5. Përballë Gjermanisë, Italisë dhe Japonisë, u vu Bashkimi Sovjetik, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Anglia e të tjerë, mes tyre dhe Shqipëria. 6. Në luftën e dytë botërore morën pjesë 110 milion ushtarak dhe 2.400.000 ishin aeroplan, tanke, topa e armë. 7. Betejë më e përgjashme është ajo mes Bashkimit Sovjetik dhe Gjermanisë në Stalingrad, ku vran 1.1 milion njerëz. 8. Betejë e famshme e Stalingradit filloi në verën e vitit 1942 dhe përfundoi me dorëzimin e gjermanëve në 31 janar 1943. 9. Në këtë betejë, korrik 1942 janar 1943, u kapën rob 300.000 ushtarak gjerman. 10. Me 6 gusht të vitit 1945 në Hiroshima dhe 9 gusht 1945 në Nagasaki, SBA hodhi 2 bomba atomike të cilat shkatëruan këto qytete. 11. Bombat atomike u hodhën si reagim ndaj sulmit të trupave ushtarak japonez në bazën ushtarake të Pearl Harbor. 12. Lufta e dytë botërore shkaktoi më shumë se 50 milion persona të vrarë në fushë betejë edhe në prapavija. 13. Sipas bilanceve të luftës së dytë botërore, nga 50 milion të vrarë, 25 milion ose gjysma ishin nga Bashkimi Sovjetik. 14. Shqipëria u përfshi në luftën e dytë botërore pas pushtimit nga Italia me 7 prill të vitit 1939, ku mbreti Zogu largua nga vendi. 15. Me një vendim të datës 21/4/1939, Benito Mussolini dhe Galeazzo Ciano ishin shpallur qytetar nderi të Shqipërisë dhe Tiranës. 16.
Shqipëria renditet në krah të aleatëve më të rëndësishëm të kohës në luftë kundër fashizmit, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Anglisë dhe Bashkimin Sovjetik. 17. Italia sulmoi Greqinë nga Shqipëria në vitin 1940, por u zbraps nga formacionet greke deri në thellësitë të territorit tonë. 18. Pas kësaj Greqia shpalli ligjin e luftës me Shqipërinë, një ligj që ekziston në formë juridike, por jo de facto për shkak të raporteve të reja. 19. Pas kapitullimit të Italisë në qershor të vitit 1943, Shqipëria u pushtua nga Gjermania naziste, e drejtuar nga Adolf Hitler. 20. Janë 3 variante që qarkullojnë për mënyrën se çfarë ka ndodhur në Shqipëri gjatë luftës së dytë botërore. 21. Varianti I parë se ajo ishte një luftë antifashiste nacional qërimtare e popullit shqiptar në udhëheqjen e Partisë Komuniste të Shqipërisë. 22. Varianti I dytë që ajo ishte një luftë e pastër civile mes forcave të majta komuniste dhe forcave të djathta. 23. Varianti I tretë se ishte një luftë antifashiste çlirimtare me element të luftës civile. 24. Sekretari I Shtetit Cordell Hull bëri një mesazh radiofonik në 28 nëntor 1943, ku përshëndeti luftën e shqiptarëve. 25. Sipas historiografisë, në luftën e dytë botërore kanë qenë të angazhuar në formacione 70.000 shqiptar. Faleminderit, Mr. Fisher. How do you think? Si është Shqipëria 24 vjet pas rrëzimit të komunizmit? Well, it's certainly a great deal better than it was immediately after the collapse of communism. I think Albania is very much moving in the right direction. I think there are still many issues which need to be dealt with. Yeah. I think it's certainly not surprising that many issues remain, considering the fact that the Hoxha regime was so intense and so impressive. Është shumë më mirë se që ishte pas periudhës së rënies komunizmit, mendoj se Shqipëria po ecë në drejtimin e dur, edhe pse mbeten një sër problemesh. Këto janë probleme normale duke patur parasysh regjimin e Hoxhës, I cili ishte mjaft shtypës. And in 102 years, Në 102 vjet shtet, cila është periudha më e mirë për ne shqiptarët? which is the best period for Albanian? Well, I And think, why? I think certainly the period since the collapse of communism, partially because of the fact that we have, for one thing, certainly much more in the way of economic well-being on the part of the population as a whole. Mendoj se periudha pas rënies së komunizmit, pasi mirëqenia ekonomike në të gjithë vendin është më pozitive. Much more political freedom than I think Albanians have ever had. Më tepër liri politike se ç'kan patur ndonjëherë shqiptarët. Albania is open to the rest of Europe, open to the rest of the world as it never has been in the past. Tashmë Shqipëria është më e hapur ndaj pjesës tjetër të Europës dhe ndaj pjesës tjetër të botës se ç'ka qenë kur më parë. So certainly the democratic period since the collapse of communism has to be considered, at least from my perspective, the sort of golden age of Albania. Kështu që në perspektivën time, periudha e demokracisë pas rënies komunizmit duhet të cilësohet si periudha e artë e Shqipërisë. Despite the fact that, again, there are serious challenges and many Albanians continue to suffer economically. Pavarësisht kësaj ka shumë sfida dhe një pjesë e madhe e shqiptarëve vazhdojnë të vuajnë ekonomikisht. And this certainly needs to be one of the central goals of any government, the well-being of its people. Dhe mirëqenia e popullit duhet të jetë një nga qëllimet kryesore të çdo qeverie. Mr. Fisher, how do you Si feel ndjeni when kur you jeni are në in Shqipëri? Albania? I feel very comfortable when I'm in Albania. Ndihem mjaft të rehat kur jam në see. Shqipëri. It is, I very much enjoy coming here. I have many friends here. The atmosphere is
compared to the United States, much more calm, much more friendly in many respects. The countryside is beautiful. I am very comfortable here. Më pëlqen shumë të vi këtu, kam shumë miq dhe krahasuar me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Shqipëria është një vend shumë i qetë dhe shumë më miqësor. Më pëlqen shumë të vi. The same words Të njëjtat fjalë nga Edi Durham, Margaret Hasluck. Të gjithë personat që kanë studiuar Shqipërinë janë shprehur njësoj. Pse është kjo? Well, again, because of, I think, the atmosphere, the friendliness of the people, and the wonderful physical surroundings, the temperate climate. There are many advantages. I certainly understand why people from Great Britain would like it here, considering the fact that the weather there is not quite as nice. Ka shumë avantazhe. Unë arrit të kuptoj edhe ata nga Britania, të cilët do donin të vinin këtu pasi moti këtu është shumë më i mirë. So, but again, I mean, there are many reasons why I think foreigners are comfortable in it. Por prap, ka shumë arsye pse të huaj të donin të vinin dhe të rinin në Shqipëri. Cili është armiku më i madh i shqiptarëve? Well, you know, I'm not sure that... in history, of course. Pardon me? Në histori, sigurisht. In history. Well, certainly the Albanians have fought many people, and the list of those who Albanians consider their enemies include the Romans during the Illyrian period, I mean the Turks during the period of Skanderbeg, the Greeks and the Serbs during the period of National Renaissance, the Italians and the Germans during World War II. Many of these, particularly I think the Ottomans, were perhaps not as much enemies as is perceived today. Certainly those states that invaded Albania during the course of the 20th century have to be considered serious enemies. With regard to the others, you know, there are certainly arguments to be made. Shqipëria ka luftuar me shumë vende që nga me romakët në periudhën ilire, duke vazhduar më pas në periudhat e tjera me turqit, grekët, serbët apo me italianët edhe gjermanët. Në këndvështrimin tim, periudha otomane dhe vetë otomanët nuk mund të konsiderohen si armiku më i madh i Shqipërisë, pasi ekziston një perceptim i gabuar, ndërsa më pas pushtuesit e tjerë mund të konsiderohen si armiq të vërtetë të Shqipërisë. In terms of the modern period, I would say that there certainly are challenges that Albania faces from some of its neighbors. Për sa i përket periudhës moderne, mendoj se Shqipëria përballet me disa sfida në raport me fqinjet. But I would be hesitant to use the term enemy in the modern context. Megjithatë, nuk do ta përdorja termin armiq në kontekstin modern. Mr. Fisher, Nga Ismail Qemali te Edi Rama janë 33 kryeministra. A ka ndonjë që ju e veçoni ndaj të tjerëve? And why? That's a Or some. No one. That's a pretty loaded question. Është një pyetje mjaft e gjerë. Well, I think certainly the prime ministers since the collapse of communism have been much more beneficial than those prior. Mendoj se kryeministrat pas rënies së komunizmit kanë sjellë shumë më tepër përfitime se sa ata përpara rënies. Partially because of the fact that during the Zagist period, for example, prime ministers tended not really to have a great deal of influence. I mean, it was pretty much Zog who was responsible for making decisions. Duke qenë se gjatë periudhës së Zogut kryeministrat nuk kishin mjaft influencë, pasi ishte vetë Zogu i cili merrte pjesë më të madhe të vendimeve. Whereas prime ministers in the post-communist period obviously have been much more influential. Ndërsa kryeministrat pas periudhës së komunizmit kanë patur shumë më tepër influencë. And all of them have certainly contributed significantly. I mean, Sali Berisha was responsible for great steps forward. Të gjithë ata kanë kontribuar në një masë të madhe për popullin. Sali Berisha ka qenë kontribues në ecjen përpara, në bërjen e shumë hapave përpara nga Shqipëria. And I think Edi Rama is also responsible for important steps forward. Dhe mendoj se edhe Edi Rama është përgjegjës për bërjen e hapave përpara. Dhe mendimi juaj për ish kryeministin Fatos Nano?
Well, I think Fatos Nano too was responsible for some achievements. I mean, his regime was difficult in many respects. Mendoj se edhe Fatos Nano ka bërë që vendi të ecë përpara gjatë periudhës së tij është përballur me shumë sfida. But I think all of them can be considered positive in many respects, but with some limitations. Të gjitha ata mund të konsiderohen pozitiv në një aspekt, por gjithashtu me limitime të duhura. Si po punon kryeministri shqiptar Edi Rama? Well, I think Edi Rama thus far has been a positive influence on Albanian politics and Albania's position within Europe and within the world. Mendoj se deri më tani Edi Rama ka patur një influencë mjaft pozitive në politikën shqiptare dhe në pozicionin e Shqipërisë në lidhje me Europën dhe pjesën tjetër të botës. As I think I've mentioned in the press on a number of occasions, I think he in many ways sort of represents the future. Siç e kam përmendur në shumë raste, mendoj se në një farë mënyre ai përfaqëson të ardhmen. He certainly has many challenges and we will see how these challenges are dealt with. Sigurisht që ai do të përballet me shumë sfida dhe do të shohim se si do t'i tejkalojë këtë sfida. But I certainly can point to specific policies which I consider to be fairly positive. Megjithatë, ka një sër politike të cilat unë i konsideroj pozitive. Faleminderit, në këtë momente ju ftoj të ndjekim pjesën e dytë të insertit me 50 fakte nga historia e luftës së dytë botërore. Ndjekim insertin dhe kthehemi sërish në studio. Gjatë luftës së dytë botërore në Shqipëri kanë qenë të angazhuar 100.000 ushtarak italian dhe 70.000 ushtarak gjerman. 27. Në luftën e dytë botërore në tokën tonë kanë vepruar ushtarak shqiptar, italian, gjerman, grek, rus, anglez, amerikan. 28. Gjatë luftës së dytë botërore janë vrarë 28.000 shqiptar, por kjo shifër është kontestuar duke sjellë të shifër 6.000. 29. Gjatë luftës së dytë botërore, u vranë në Shqipëri 120 ushtarak anglez, të ardhur me mision ndihme ndaj luftës. 30. Nga prilli i vitit 1943 deri në 31 tetor 1944, Anglia dha 76.200 sterlina ari për partizanët, legalitetit dhe ballit kombëtar. 31. Dëmet materiale të Shqipërisë gjatë luftës llogariten 1.363.365.107 dollar me kursin e vitit 1938. 32. Për nga dëmet Shqipëria renditet në vendet e para në botë për nga numri i popullsisë. 33. Në Kongresin e Përmetit në 24 maj të vitit 1944, u vendos të shfuqizoheshin të gjitha vendimet e mbretit zog. 34. Në vitin 1956, u publikua lista me 219 persona të cilësuar kriminal të luftës, të cilët nuk amnistoheshin. 35. Në krye të kësaj liste ishte mbreti Ahmet Zogu, pas tij Abbas Kupi, ministra, kryeministra e të tjerë. 36. Çdo antar i njësive partizane pas luftës është përblyer në shumë 1.000 lekë të rinj me vlerën e asaj kohe. 37. Mira ushtar italian u strehuan në shtëpitë e shqiptarëve, duke mos u adërzuar gjermanëve. 38. Me pushtimin gjerman të Ballkanit, u bë i mundshëm krijimi i Shqipërisë së Madhe duke përfshirë territorin e Kosovës. 39. Gjatë luftës së dytë botërore në 14 gusht 1944, erdhi në Shqipëri një mision ushtarak rus i kryesuar nga Ivanov. 40. Vetëm në Shqipëri ka ndodhur që të nisë hetimin për një çështje si masakra e Tivarit, 65 vjetësh. 41. Lufta për çlirimin e Tiranës zgjati 19 ditë, nga 29 tetori deri në 17 nëntor 1944. 42. Për çlirimin e Tiranës u vranë 2.000 gjerman, 127 partizan
ndërsa 290 partizan u plagosën. 43. Vetë kryeministri italian Benito Mussolini ishte në Shqipëri gjatë luftës së dytë botërore nga 2 deri në 21 mars 1941. 44. Arma me të cilën është vrarë Mussolini ndodhet në Muzeun Historik Kombëtar Tiranë. 45. Autori i vrasjes së Mussolinit, Walter Audicio, i adhuroi armën Hysnik Campos në vitin 1957. 46. Në vitin 1946, 12 përfaqësues të Rajhut të Tretë u dënuan me vdekje nga gjykata e Nurenbergut me akuzën për krime lufte. 47. Një vit pas shtërimit, Hoxha dekoroi ushtarakët anglez, Davies dhe Palmer, edhe shumë ushtarak jugosllav. 48. Në memorialin e ushtarëve anglez në kodrat e liçenit është përdorur mermeri i varrit Enver Hoxhës. 49. Në nëntor të vitit 1993, Kuvendi vendosi që data e çlirimit të Shqipërisë të ishte 28 dhe jo 29 nëntor, siç ishte festuar deri atëherë. 50. Në tetor të vitit 1997, pas ardhjes në pushtet të Partisë Socialiste, Kuvendi vendosi që dita e çlirimit të bëhej 29 nëntori. Faleminderit, ju kthehemi sërish në studio. Mr. Fisher, what's your opinion about the problems? Cili është mendimi juaj lidhur me problemet në ndeshjen e futbollit mes Serbisë dhe Shqipërisë? Serbia and Albania? Well, I think it was a very unfortunate incident on many different levels. Ishte një incident mjaft fatkeq në nivele të ndryshme. I think in a way it was clever. Në një farë mënyre ishte diçka e zgjuar. But I think it was also a dangerous provocation. Por mendoj se ishte edhe një provokim i rrezikshëm. The Serbian response, both with regard to the fans in the stadium, përgjigjja e serbëve duke përfshirë këtu edhe përgjigjen e tifozëve në stadium, and with regard to the government, por edhe për sa i përket qeverisë, was completely unacceptable. Ishte një përgjigje totalisht e papranueshme. You know, we understand that soccer matches bring out so-called soccer hooligans. Ne kuptojmë që ndeshjet e futbollit nxjerrin edhe të ashtu quajturit huligan të sportit. But in the Serbian situation, there is sort of an added element of racism. Por në rastin e Serbisë ka një element të shtuar ndaj racizmit, which became very clear even before the incident with the flag. I cili u bë i qartë edhe përpara incidentit me flamurin. The reaction on the part of the crowd once the flag was seen, reagimi nga ana e turmës pasi u pa flamuri, was again, I think, completely unacceptable. Ishte e theksoj e papranueshme. I think Serbian security at the stadium also failed badly. Mendoj se edhe forcat e sigurimit në stadium dështuan në punën e tyre. And then the Serbian political response, I thought, was also completely unacceptable. Mendoj se edhe përgjigjja politike e serbëve ishte totalisht e papranueshme. I'm afraid, however, that this will set back relations between the two countries to a certain extent. Kam frikë se ky është një hap prapa në marrëdhëniet mes dy vendeve. And unfortunately as well, possibly delay the further integration on the part of both Albania and Serbia with regard to the Euro-Atlantic community. Dhe me shumë mundësi do të vënojë integrimin si të Shqipërisë ashtu edhe të Serbisë në komunitetin evropian. So it's unfortunate and event, but also a very serious one. Pra është një ngjarje mjaft fatkeqe, por edhe mjaft serioze. And we will see how the International Federation responds today, I think. Do të shohim se si do të përgjigjet edhe Federata Ndërkombëtare. How was the statement of Çfarë erdhi në mendjen fillim kur dëgjua deklaratat e zyrtarëve serb, sidomos të kryeministrit? Well, I think the statement on the part of the Serbian government, as I've suggested, was unacceptable in the sense that the Serbian government took no responsibility on the part of even the soccer hooligans for the violence which was perpetrated upon the Albanian team.
Siç e thash dhe më parë, reagimi I qeverisë serbe ishte I papranueshëm, duke qenë se ata nuk morën asnjë lloj përgjegjësie të paktën për sa I përket huliganëve në stadium. I think the reaction on the part of the Albanian government was certainly much more defensible. Ndërsa reagimi I qeverisë shqiptare ishte shumë më tepër mbrojtës. And Albanian Prime Minister Kryeministri shqiptar Edi Rama do të vizitojë Beogradin në datën 10 nëntor. Cili është mendimi juaj për këtë vizitë? Vizita e dytë, në mos gaboj, mbas 68 vitesh. Right. Yeah. Yes. No, I think it's a very important event, and I'm glad to see that the Prime Minister seems to have taken particular care to ensure that his visit, despite the fact that it was postponed, was not ultimately scrapped by this event. Është një ngjarje mjaft e rëndësishme dhe më vjen mije që kryeministri ka marrë masa që pavarësisht shtyrjes kjo vizitë të kryhet. And hopefully the television coverage of the two leaders together will, to a certain extent, undermine the ill impact of this event. Dhe shpresoj që media të mbuloj këtë ngjarje të shëmtuar nëpërmjet këtij takimi. So I think it's a very good thing. Pra mendoj se ky takim është diçka mjaft e mirë. Keni ndonjë këshill për kryeministrin? For Prime Minister Edi Rama? I think there are many people who are probably better prepared to advise the Prime Minister than I am. Mendoj se ka njerëz të cilët janë shumë më të përgatitur se sa unë për të këshilluar kryeministrin. But having said that, I mean, certainly the progress of reform in this country is an important sort of milestone that the EU and the United States monitor very carefully. Megjithatë, progresi në reformat është një pikë kyçe për Shqipërinë dhe një pikë të cilën Bashkimi Evropian e monitoron me mjaft kujdes. And I know the Prime Minister is looking at the judiciary, for example, which I think at this point is a sort of critical feature in terms of that reform. Dhe e di që kryeministri po shikon me vëmendje sistemin gjyqësor I cili është një pikë kyçe në reformat. But personally, of course, I would also like to see considerable attention paid to the average life of the average Albanian. Personalisht, unë do doja që t'i kushtoj rëndësi edhe jetesës së shtresës së mesme të Shqipërisë. Because I think this is the job of a politician, the job of a government, and that is again to see to the welfare of the population. Sepse mendoj që kjo është detyra e kryeministrit, kjo është detyra e politikanëve dhe e qeverisë që të kujdesen për mirëqenien e popullit. I understand that Albania is in difficult financial straits at this point. E kuptoj që Shqipëria është në vështirësi të mëdha financiare. Partially because of the fact that there's, of course, an economic downturn in Europe as a whole. Duke qenë se ka edhe një rënje ekonomike në të gjithë kontinentin evropian. And one hopes that the Europeans basically will be able to sort of pick themselves up in the near future. Dhe shpresojmë që edhe vetë europianët të kenë mundësinë që të rimëkëmben në një të ardhme të afërt. Which I think will help Albania in terms of trade relations. Gjë e cila mendoj do ndihmojë edhe Shqipërinë për sa I përket marrëdhënieve tregtare. Obviously also aid coming from the Europeans, which is important for the Albanian economy. Por gjithashtu edhe ndihmave që vijnë nga ndërkombëtarët, e cila është një pjesë shumë e rëndësishme për ekonominë shqiptare. So again, the point I'm making is that there are some things that Albanian politicians perhaps don't have a great deal of control over. Pra ajo që dua të them është se ka disa pika në të cilat politikanët shqiptarë nuk kanë shumë kontroll. There is an international economy at work here. Këtu ka të bëjë edhe ekonomia ndërkombëtare. And at this point it doesn't seem quite positive. Dhe në këtë pikë nuk duket mjaft pozitive. So Albanian politicians, I don't think, are capable of completely turning the economic situation around in Albania by themselves. Kështu që mendoj politikanët shqiptarë nuk do të jenë në gjendje të kthejnë totalisht ekonominë në Shqipëri vetëm pa ndihmën e tjerëve. Which I think is true of any politician. I mean, even President Obama
is limited in terms of what he can do. Dhe kjo është e vërtet për çdo politikan, edhe presidenti Obama ka limite mbi atë që mund të bëjë. Based upon the fact that the United States too is part of a global economy. Duke qenë se edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë pjesë e ekonomisë globale. Before 2 months ago, I had an interview with Eveja Enver Hoxhës, Nexhmi Hoxha, në një intervistë që më ka dhënë në fillim të shtatorit, tha se u bë gabim që Ahmet Zogu ju ngrit një shtatore në Tiranë, sepse ai ishte tradhtar. Cili është opinioni juaj për këtë? Oh, I don't think so at all. You know, I think Zog was an important historical figure in Albania. Nuk mendoj se është një gabim. Zogu ishte një figurë politike historike në Shqipëri. And I think it's important for Albanians to sort of understand and recognize their history. Dhe mendoj se është e rëndësishme për shqiptarët që ta kuptojnë dhe njohin historinë e tyre. And he played an important role. Dhe ai ka luajtur një rol të rëndësishëm. Publicitet. Faleminderit, rikthehemi sërish në studio. Mr. Fisher, cili është mendimi juaj për median shqiptare? Albanian media. Well, you know, I think the Albanian media is in a process of transformation in the sense that it is becoming much more, shall I say, in line with European media. Mendoj se media shqiptare është në një proces transformimi pasi tashmë po shndërrohet shumë më pranë një media europiane. I think it's becoming much more objective. Mendoj se po tregohet shumë më tepër objektive. I think one of the remaining problems is simply the financial aspect of the media. Mendoj se një nga problemet që mbetet është aspekti financiar I mediave. Which I think is critical to its independence. I cili mendoj është një aspekt kritik për pavarësinë e tyre. I would like to see the Albanian media in general become more financially independent. Do doja të shikoja media shqiptare në përgjithësi të jenë më të pavarura nga ana financiare. Which leads to objectivity. E cila më pas do të çojë në më tepër objektivitet. I mean, this is something that all countries deal with, and we in the United States are not immune to business and political influence in the media. Kjo është diçka me cilat përballen të gjitha shtetet, edhe ne në Shtetet e Bashkuara të Amerikës përballemi me ndikimin politik në media. But I think it should be a goal to remove business and political influence from media. Por mendoj se duhet të jetë një qëllim I vendit që ta largojë ndikimin politik dhe të biznesit nga media. In that way it becomes more of a service to the population. Dhe në këtë mënyrë media do të kthehet në një shërbim më të duhur për popullatën. Mr. Fisher, Zoti Fisher, ju keni shkruar 3 libra për Shqipërinë. A I kanë lexuar dhe lexojnë shqiptarët librat e tu? Well, I hope so. Why? Well, that's what historians do. They like to make a contribution. From what I understand, Albanians have read my books. Certainly, I've had some very positive comments over the years. Some perhaps not so positive, but I think the majority of them have been positive. So it's good to know that one's work is appreciated and again a contribution. Shpresoj që po, detyra dhe vullneti I historianëve është që të japin kontributin e tyre, kanë patur komente pozitive për gjatë viteve, edhe jo shumë pozitive, megjithatë mendoj se shumica kanë qenë të mirë. Por përpara se unë të falenderoj zotin Fisher, historianin amerikan I cili do rishkruaj historinë e Shqipërisë, për këtë intervistë interesante që ai dha për mua në emisionin Debatin Channel 1, unë I ftoj të ndiqni disa prononcime që unë kam mundur të marr disa prej historianëve nga më të njohur dhe më të rëndësishëm në vend. Janë disa historianë që unë I kam alternuar sipas brezave, historianë të vjetër, historianë me moshë, po themi mesatare, por dhe historianë të rinj, të cilët janë prononcuar dhe kanë folur për atë që quhet rishkrimi I historisë. Por jo vetëm kaq, por edhe për antarë dhe ngritjen e komisionit posaçëm nga qeveria për rishkrimin e kësaj historie. Janë prononcime shumë interesante që unë ftoj të ndjekim. Mr. Fisher, it was Zoti Fisher, ishte kënaqësi që ju kisha ftuar në emisionin tim. Your interview. Well, thank you very much for having me. It was a great pleasure. Faleminderit që më ftuat, ishte kënaqësi. Të nderuar teleshikues, ndoqët një intervistë me zotin Bernd Fisher, historian
duhet ne jemi krenar, sepse Shqipëria në 39 u pushtu nga Italia fashiste, e më pas nga Gjermania naziste. Kështu që u vën, jo vetëm që u likujtua pavarësia, por me politikat që ndoqen pushtuesit u vën diskutime dhe ekzistenca jonë si popull si kom. Kështu që në këtë rrethana lufta nacionale shqiptare dhe përfundimet e saj janë me rëndësi shumë të madhe. Kanë qenë padyshim shpëtimtare për vendin. Padyshim. Këtu mund të kemi shumë diskutime se probleme, se lufta është një ngjarje e madhe që ka dhe probleme të shumta, që mund të shihen nga këndvështrime të shumta, atë që thatë edhe juve. Por një gjë nuk e lun nga istikami që thosh, që lufta që është shpëtimtare për vendin, që lufta arriti disa përfundime që janë historike, rivendosja e pavarësisë kombëtare, rreshtimi me aleancën anglo-sovjeto-amerikane në anën e duhur të historisë, rivendosja jo thjesht një pavarësie, por një pavarësie që me një suverenitet që se kishte njohur shteti më parë, me një bazë më të gjerë sociale, me një bazë më të fuqishme dhe më të paprekshme, ju dha fund një herë për gjithmonë trajtimit Shqipërisë një plaç shtregu. Shqipëria pas shtërimit doli me kapital të rëndësishëm politik, duke qenë me fetimtarët, duke qenë me aleatët anglo-sovjeto-amerikan, dhe me këtë aleancë e me këtë kapital që u fitu, ajo arriti të përfundoi të përballojë probleme të shumë të që dolën pas shtërimit, në raporte me Greqinë, në raporte me pretendimet e saj absurde për Voriopirin e tjera. Pra, pa u zgjatër kjo është. Pastaj probleme ka që, si thash, mund të shikojnë nga këndvështrimet të ndryshme. Po ne duhet kemi një gjë parasysh, me që flasim për luftën. Lufta fillon me 7 prill 1939 dhe përfundon me 7 nënor 44. Ne kemi prirje për të diskutuar datat, sigurisht, janë dëgjova tash a 8 apo 9. Po, maj apo jo, maj. Se 9 maj e kujtojnë. Jo, ka një gjë. Me 8 maj unë nënshkru marrëveshja me përfaqësuesit e komandës Wehrmachtit, ju dorëzu Zhukovit, komandantit përgjithshëm të forcave të aleatët që hynë në Berlin, dhe marrëveshja parashikonte që 11:30, pra mesnat të datës 8 maj, të përfundonin çdo luftim. Mos harrojmë se edhe me 8 maj ka patur luftime. Hynë forcat në Berlin, po në Budapest e në Prag vazhdonin luftimet. Pjesë, tre parte e copëzuara, që s'kishin marrë akoma urën e komandës më të lartë. Kështu që 9 maj, nga bloku lindor, është konsideruar se është dita e paqes. Do përkujtojmë luftën apo paqen. Është rënë dakord që përkujtohet paqja nga vendi i linjë. Paqja fillon me 9 maj. Se 28 nënor nuk fillon mesnat, po fillon që në mëngjes janë zhvilluar luftime edhe në Berlin, edhe në zona tjera. Me 9 maj fillon dita e paqes. Dhe është konsideruar 9 maj dita fitores. Por pranimi e feston me 8 maj. Tani kjo është shishe. Në traditën tonë ka qenë deri tani është 9 maj. Por si thash, kjo mund të shifet, s'është thënë që kjo është përfundimtare dhe nuk mund të diskutohet. Kur vjen puna pastaj çka ka ndodhur pas luftës, duhet pas parasysh dy gjëra. E para njëherë që ata që kanë ndodhur pas luftës nuk kanë të lidhura pashmangësisht me luftën. Janë të lidhura apo jo? Nuk janë të lidhura. Nuk janë të lidhura. Jo, për arsye se po të ishin pashmangësisht të paevitueshme, pra, pashmangësisht të lidhura, atëherë do të duhet që pranojmë që edhe në natyrën e ndodhë kjo. Nuk ndodhi kështu në gjitha vendet. Pra lufta ishte një etapë që përfundoi me 29 nënor, ndonjë se vinë njëra pas tjetrës, nuk janë e njëjta gjë, nuk kanë të lidhur me te. Protagonistët mund të jenë, po ajo është një etapë. Historianët, unë besoj se njohuri historike kemi gjithë. Historianët i ndajnë historinë në periudha. Një periudhë është lufta, periudha tjetër që vjen pas shtërimit, pas përfundimit të luftës, është periudhë krejt e ndryshme nga kushtet historike, nga problematika, nga politikat e nga tjera që mund të diskutohen në debate tjera. Dua që të tregoj këtë dokument shumë interesant, që janë 2 fletë të kuqe me gërma të zeza, me të njëjtin tekst në shqip dhe në italisht, së bashku me gjilperën origjinale që kanë qenë të lidhura ato. Gjilpera është më poshtë, lutem. Janë dokumentet që janë fletë volante që janë flakur nga aeroplanët italian, ditën e pushtimit që kërkojnë bashkëpunimin e shqiptarëve me italianët. Dhe kanë zgjedhur një mënyrë shumë interesante sepse përzgjedhin ngjyrat e flamurit tonë kombëtar për t'i prekur ndoshta pak në sedër shqiptarët, dhe vërtet ka një tekst interesant
edhe në shqip dhe në italisht, kushtuar kësaj kërkese që italianët ju bëjnë shqiptarëve. Dhe është e parë që del ky imazhi origjinal i këtij dokumenti. Ky është një trakt i organizatës Balli Kombëtar që thotë mjaft me vllavrasje, shqiptarët e lirë japin shkelm zgjedhjes bolshevike. Dhe flasin më pas dhe tregojnë një ide ku ndoshta ky është një dokument i pashfrytëzuar më përpara dhe nuk dua të them që përmbajtja e saj ka idealin e atyre që drejtonin ballin, por do më lejosh që të lexoj vetëm dy fjali që janë shumë të shkurtra. Koha është e afërme në të cilën shqiptarët e ndershëm do të lirojnë prej marrëdhënies ndërkombëtare. Ata do të luftojnë së bashku me fuqitë armatosura gjermane për bashkimin dhe lumënimin e Shqipërisë. Gjithë ushtarët gjerman kanë për t'i pritë dhe për t'i përshëndetur vllazërisht, se ata e dinë se shqiptarët janë tregj vetëm me forcë ndër çetat bolshevikë. Kjo është një thirrje që Balli i kthen. Ka në një vull poshtë komitet apo si? Po mund të bëhen analizat në Francë ose kudo për bojën, për letrën dhe të dalë origjinalja e kohës. Termi lufta nacional çlimtare njëherë në Shqipëri ka filluar pas 41-shit. Është për të parë përmendet në rezolucionin e Partisë Komuniste. Po mund të jetë artikuluar me gojë. Jo, flasim pra ne nuk i kemi incizuar, flasim pra që kemi dokument të shkruar, por nuk është më përpara kësaj sepse kjo ka lidhje me komunistët, sepse deri në 41-shin. Duhet jemi të qartë, komunistët s'kishin asnjë lloj organizimi në Shqipëri. Deri në 41-shin. Në 41-shin krijuan partinë, dhe krijimi një partie politike, se u fol që parë që Balli nuk e kishte luftën në dekalog. Një parti politike nuk është organizëm ushtarak. Partia politike ka program politik. Edhe kur është vendi është i pushtuar? Po, dhe kur vendi është i pushtuar, në qoftë se do të mendohet për çlirim, krijohen forcat armatosura, nuk krijohen parti politike. Nuk krijohet fillimisht partia politike dhe pastaj të bëhen forcat armatosura, sepse çfarë rodhi? Partia komuniste u krijua si parti politike dhe e ka bërë veprimtarinë e saj nëpërmjet krimit. Njësitet guerile, se ne i kemi marrë si të mërqena për 70 vjet, njësitet guerile kanë qenë forca kriminale, çfarë bënin? Vrisnin shqiptar. Ka dokumenta që tregojnë sepse nëpërmjet terrorit ata mundonin të rritnin influencën e partisë. Sepse ishte ilegale. Në këto momente, si është shkruar historia për luftën e dytë botërore? Mirë, keq, shumë keq? Sigurisht, rishkrimi i historisë është një proces i vazhdueshëm. Jo, në këto momente si e kemi? Po dhe në këto momente nuk e kemi të shkruar, domethënë le të themi përfundimisht dhe mirë. Ka nevojë akoma për rishikime të shumë ngjarjeve, të shumë personaliteteve, të shumë figurave, të cilat janë haruar, shikohet vetëm momente të caktuara historike, të tyre nuk pasqyrohet për shembull e kaluara e tyre më parshme drejt. Mund të jesh një gjë konkrete? Po mund të jap një gjë konkrete, për shembull, kur flasim le të themi për bllokun nacionalist, për shembull, shikohen dhe merret në vazhdimsi, le të themi që në ditët e para të 7 prillit veprimet e tyre ose merren vetëm në vitin 42 dhe këndej, po nuk merret, për shembull, nuk përmendet që një pjesë e tyre edhe kanë qenë të internuar në ishujt ventonender, për shembull, nga italianët për shkak të pjesëmarrjes të tyre në demonstrata antifashiste, ose nuk tregohet sakt, për shembull, origjina ose arsyet pse Myslim Peza dhe Haxhi Desh ishin në Jugosllavi, për shembull, dhe a ishin paguar dhe këta në rreth ishin kundërshtar politik të Ahmet Zogut, por në të njëjtën kohë ashtu siç ishte edhe grupi që thuhet i Mustafa Krujës që paguhej nga italianët dhe këta paguheshin nga jugoslavët. Pra shumë e koklavitur çështja dhe nuk është mirë që të përmendet vetëm njëra palë dhe të mos përmendet e pala tjetër. Rishkrimi i historisë është një proces mos e i natyrshëm, sepse të rishkruash historinë do të thotë të
ndjekësh hap pas hapi gjithë zhvillimin e shoqërisë njerëzore në aspekte të ndryshme të saj. Kështu që siç është evolutiv zhvillimi i shoqërisë njerëzore, ashtu është edhe historia që bën jetë shkrimin e kësaj shoqërie. Kështu që për mendimin tim, rishikimi apo rishkrimi i historisë janë një proces masnjëherë fundor, janë një proces i vazhdueshëm dhe i natyrshëm. Ju bët pyetjen që a është e udhës që të ngrihej ky komision. Unë di që nga viti 1991, historianët kanë hyrë në këtë proces. Ata, do me thonë, të rishikimit dhe të rishkrimit të historisë. U bëje domosdoshme një proces i tillë, sepse kohët kishin ndryshuar, ishte vendosur një rendi ri botror, erdhën ligje të reja në shoqëri, ndodhën ndryshimet më dha, u bë i domosdoshëm rishikimi i historisë. Por secili nga historianët e ndjeu të nevojshme këtë, e ndjen të nevojshme dhe komuniteti i historianëve në përgjithësi dhe i hym kësaj pune. Krijuam grupe të ndryshme në mënyrë jo nga qeveria. Absolutisht. Ky është me vendim qeveria? Jo nga qeveria. Problemi është që fillimisht këto grupe u ngritën nëpërmjet një shtëpie botuese që kishte ministria. Dhe në një lloj mënyre ishte një shtëpi botuese e librit shkollor. Por më vonë pastaj, vazhdoi kjo edhe në periudhën kur ishte Partia Demokratike në pushtet, pastaj kur ishte qeverisja socialiste, pastaj u erdhëm tek alter teksti. Dhe gjithmonë, duhet të themi që gjithmonë kur bë alter teksti, doli dhe një ligj i ri. Dhe sipas këtij ligji, i cili është akoma në fuqi, nuk është ndryshuar dhe nuk është amenduar, tekstet do të ishin alternative, e para, e dyta, ishin shtëpit botuese ato që caktonin autorët, dhe e treta, ministria caktonte pasi ishin bërë këto tekste, një komision i cili vlerësonte nivelin, cilësinë e këtyre teksteve. Madje i vlerësonte në mënyrë të tillë që hiqte ata që vlerësonin tekstet nuk e dinin cilët ishin autorët. Bernd është një nga albanologët më të mirë, sot për sot. Një njeri i cili për zogun dhe për luftën ka 2 studimet më të mira aktualisht që qëndrojnë. Po kështu dhe më pak se Fischeri, edhe Schmidt-Necke është njeri i respektuar gjithashtu, është marrë me studimet shqiptare, pa dyshim që nuk është në relief në të njëjtën lartësi me sipas opinionit tim me Fischeri, dhe ajo që desha të them është kjo, që besoj ne nuk duhet të hyjmë këtu për të karakterizuar cilët janë antarët e komisionit e tjerë. Për mua këtu keq është filozofia mbi bazën e cilit ngrihet ky komision. Do të thotë që, siç e përmendi dhe kolegja, këtu bëhet fjalë për përmbysjen e një reforme që është bërë në të kaluarën, që është reforma e alter tekstit, e cila konsistonte në faktin që shtëpit botuese me grupe autorësh konkuronin nëpërmjet produkteve të tyre. Mbi këtë bazë, pra konkuronin, kjo ishte filozofia alter tekstit. Problemin e të shkruajturit historisë, thuhet duhet të rishkruar, apo duhet të ripërmirësuar, duhet të fillur nga para, janë mendime të ndryshme, për mendimin tim, duhet të ripar, duhet ripërtërir, si çdo gjë ashtu, por asnjëherë nuk duhet tronditur, se dhe po ndoshta tronditis nuk e trondit dot një person, një institucion, një akademi, histori, nuk e trondit dot. Është vepruar tamam si me çështjen e tokës, një krahasim tani gjithmonë ashtu. Tokën duke mos qenë e pronarit, e shtetit, belik quaj dikur, toka, kaloi tani nuk e di kush e mori ai që s'kishte tokë, dhe ai që kishte tokë, Den Babaden që nga Sërgjyshrit, që kishte larë me gjak, kishte mbrojtur, e kishte zhvilluar këtë tokë,
ndoshta meti, jo ndoshta, po meti pa gjë. Tani Po në histori, jo, edhe në histori po kështu po veprohet. Bëjmë pyetje konkrete. Ha, bravo. Unë kam lexuar Ben Fisher. Është një i dëgjuar, është ka shkruar bukur, më mirë nga të tjerët, me thënë drejtën, më objektiv, më bashkëkohor, por nuk është tamam libër për mendimin tim libër historik. Është një libër divulgacion historik që për shumë gjëra i ka marrë nga profesor tanë këtu, i ka ditur se nga i gjetej, i ka përpunuar, ka marrë dhe mendimin anglez, kryesisht anglez. Çfarë i kanë bërë atij Joseph? Edhe ai është buri mirë dhe duke siguri ka krijuar, ja kanë futur duart në xhep atij të shkretit. Jo, ka krijuar miqësi edhe këtu, se e pash me sa simpati flistin, ai duhet falendëruar. Duhet falendëruar. Tani për mirë. Po e di pse është i mirë ai. Ai është i mirë sepse historianët tanë vazhdojnë të jenë nën tutel. Ne jemi akoma një shoqëri që kemi probleme dhe kemi debat. Dhe asnjëri nga, domethënë secili nga grupet në debat, mendojnë që ata kanë të drejtë. Janë të bindur që historia që ata bëjnë është e vërteta dhe mund të gjejnë argumenta për çështjet që mbrojnë. Problemi është që ne nuk kemi të drejtë që mendimet tona t'ja forcojmë, të forcojmë studentët apo nxënësit e shkollave që t'i marrin. Nëse ne do lini vetëm një tekst, atëre sigurisht që në një lloj mënyre edhe pa dashje ne do t'i vazhdonim indoktrinimin e tyre. Ndoshta jo ideologjik siç e bënte regjimi i kaluar, por në një farë mënyre i imponohesh. Po gafat janë të justifikueshme. Ndërsa alter teksti, gafa nga më çuditshme. Nëse forcon programin dhe kontrollon, forcon programin, programi bëhet me përgjegjshmëri, punohet me grupe mësuesish, punohet me grupe historianësh, bëhen tavolina trumbulluakta, diskutohen çështjet që janë më të debatueshme dhe jepen objektiva të sakta dhe të qarta se si do trajtohen kjo apo ajo çështje, atëherë kemi një mundësi të bëjmë tekste të mira. E dyta, teksti në shkollë nuk ka sepse të kthehet qëllim në vetvete. Teksti është një mjet si të gjitha mjetet e tjera. Po këta do shkruajnë vetëm tekstet në shkollë? Dhe mësuesit, këta do shkruajnë klasa 4 gjërë e 12. Domethënë para universitar, tekstet e historisë të ciklit para universitar. Dhe nëse ti e kthen tekstin në qëllim në vetvete, atëherë sigurisht që nuk është normale. Kjo është një dokument, zoti Ndoj, që e shquani, e dalloni? Unë ju kam thënë disa dokumenta. Kjo mos gaboj është e Esat Pashtoptanit, generali Esat Pashtoptani. Nuk është shkrimi i tij, se s'dinë shkrim e këndim. Me sa diu. Këto janë disa letër këmbimi. Po. Në gjithë dokumentat që ju kam sjellë. Kjo është Aqil Pash Elbasan. Ja, kjo. Në gjithë dokumentat që ju kam paraqitur dhe që ndodhen në arkivin e shtetit, kanë të bëjnë me njohjen ose ndihmojnë opinionin sot, ndihmojnë njerëzit sot për të kuptuar jehonën që kishte ardha e vidit këtu. Përkrahjen që kishte vidi, ardha e vidit këtu nga personalitetet kryesore që ndikonin jetën politike të vendit. Telegrame, bombardimin e shtëpisë të Esat Pashës dhe është Idomene Kosturi dhe Loni Logori që kanë shkruar. Loni Logori është ai që ka bërë tekstin e himnit. Tu janë telegrame, janë letra që vinë nga Bukureshti në Durrës, në Amerikë, në Austri, në Vjenë. Ky është firma e kryeministit Turan Pash me nënshkrimin turkan. Po dhe kjo nuk është shkrimi i tij. Ky Aqil Pash Elbasani. Do të telegram shifër, është telegram shifër dhe është shkruar ja ka dërguar Aqil Pash Elbasani. Përgjithsisht këto janë dokumentet. Keni edhe një set fotografish këtu që ju kam sjellë. Po fotografit lutem. Jo, kjo është e himni. Kjo është ajo që thamë. Kjo është himni, ajo që tha Niko. Se nuk është përdorur. Që nxorri vetëm pentagramin. Këtu poshtë keni dhe tekstin. Edhe tekstin. Kush e ka shkruar? Loni Logori. Dhe keni të plotë. Se nuk është përdorur, zoti Ndoj. Tani, ajo që thatë në fillim t'ju, që lidhet me atë, me mos shkrimi si duhet historisë, ose lënën harres të vidit.
lidhet kryesisht edhe me politikanët në Shqipëri që kanë sunduar Shqipërinë, kanë qenë gjithë në konflikt njëri me tjetrin. Suksesin, kur ka ardhur njëri, e ka parë në luftën që i ka bërë tjetri. Kështu që dhe vidi, dhe kjo kohë është parë me skepticizëm ose është hedhur poshtë nga pasardhësit. Për shembull Zogu. Zogu vetë nuk e ka parë si diçka jo shumë të përshtatshme për karrierën e tij për ta kujtuar dhe e ka izoluar ose është munduar ta harroj vidi. Po ka shumë dhe një nga arsyet mendoj unë se pse Shqipëria në fillim të është republikë mbas regjencës, kur janë mbas kongresin e Lushnjë janë katër regjent, katër vete, katër regjent, mbas kësaj ai rendi me shpejtësi ta shpallte republikë në vitin 1925. Zotë Ndoj, kush është? Ai është Turhan. Jo, ky është Aziz Vrioni. Ky është Aziz Vrioni. Po, Aziz Vrioni. Aziz Vrioni. Sot ne kemi 20 e ca vjetë demokraci dhe themi tranzicionin e kemi mbyll, se kemi mbyll, kemi dhe këtë pa bërë, atë se kemi bërë mirë, etjere, etjere. Dhe është fjala për mi vjeqarën e tretë ku kemi hyrë. Ndërkohë që bëhet fjalë për vitin 1914, bëhet fjalë për një lindje të sforcuar, kur dolin dritë shteti shqiptar, kur nga autonomia që ishte versioni i vetëm për të gjithë deri ditën e fundit, si të thuash, deri kur lufta ballkanike tregoi se Turqia nuk do kishte më kufi fizik me trevat shqiptare, atëherë më në fund, në mënyrë të sforcuar, u ngrit flamuri, u kërkua, u shpall pavarësia dhe me këtë natyrisht ra dakord edhe ajo botë europiane që ishte më afër problemit shqiptar. Konkretisht, Ismail Qemali dihet me udhtimin e tij kaloi nëpër kryeqytetet e veçanërisht Austro-Hungarisë, ishin dy, Budapestit dhe Vjenës, për të, si thuash, kuadruar përfundimisht veprimin që do të ndërmerte. Nëse kemi parasysh këtë situatë, nëse kemi parasysh që në 1913 pas luftës parë ballkanike vjen një luftë e dytë, ku të vegjëlit e tjerë bashk ju hodhen ose më mirë gaboj fillimisht dhe isha ajo që u hodhe para duke menduar për suksesin Bullgaria, dhe që kjo luftë mbaroi me disfatën e fuqisë më të madhe ndër të vegjëlit e Ballkanit. Në qoftë se shikojmë këtë situatë, shikojmë që konfigurohen dy grupime brenda Ballkanit, një Turqi e mundur, një perandori osmane më sakt, e mundur dhe një Bullgari që duan revansh, dhe të tjerët që duan të përforcojnë pozitat dhe atë çfarë kanë fituar në konferencën e Londrës, ose që është duke u projektuar për ta në konferencën e Londrës. Në këtë situatë, natyrisht, përveç Austro-Hungarisë dhe në rivalitet me të duke penguar njëra tjetrën edhe Italisë, të vegjëlit e Ballkanit, por dhe fuqi të mëdha si Rusia posaçërisht, por edhe Franca, ndoshta me një ekuilibër të Britanisë Madhe, të gjithë ishin interesuar që ky shtet ose të asgjësohej, ose të mbetej një shtet i dobët që do të binte vetë në tutelën e njërit apo tjetrit nga ballkanasit. Në këtë situatë, ardhja e vidit është vërtet që nuk mund të bënte mrekullira. Aq më tepër që jo vetëm gjeti një situatë shumë të vështirë, si diskutoi edhe profesor Meta, që në disa fe, në një zonë me një emancipim, me një arsimim, me një nivel kulturor shumë të prapambetur, ishte vërtet vështirë të bëj çuditëra. Dhe pikërisht këto mikrokulturat krijuara mbi bazën e lokalitetit, mbi bazën fetare etj. Bënin që forcat centrifugale të nxitura nga jashtë, të sponsorizuara nga jashtë, të bënin të kundërtën asaj që donte të bënte elita kombëtare shqiptare. Dhe jo rastësisht, pikërisht në ato 6 muaj, kemi dy kryengritjet. Atë të Shqipërisë mesme dhe para saj, pak para saj, dhe atë të ashtu quajtur lëvizje të Vorjoepirit, ku në njërin rast veçanërisht Greqia, në rastin e parë të kryengritjes Shqipërisë mesme, shumë forca së bashku, që duket çudi ndonjëherë se si vinin parat nga dy drejtimet, edhe nga Stambolli, nga Xhon Turqit, edhe nga Beogradi. Arif Iqmeti, figurë e njohur që luante në dy portat në këtë periudhë, ka dokumenta që vetëm nga Beogradi ka marrë rreth 20.000 Napoleona për të bërë propagandën dhe për të aktivizuar. 20.000 Napoleona sa vlen? Flori. Jo, sa vlen që të kemë qartë njëzë? Me kursin e sotov? Me kursin e sotov. Nuk e di sa është $200 një Napoleona, nuk e di sa është. Sa është një të kriju një shumë e madhe? Është një shumë jashtëzakonisht e madhe, sigurisht. Dhe
në këtë kuadër, ky vit që vinte, që ndihmohej nga holandezët për të ngritur forcat e armatosura të gjendarmerisë, që ndihmohej nga në punës të tillë si Armstrongu, për të sekretarit i, për të krijuar pastaj me figurat më të spikatura të botës shqiptare, duke marrë dhe një njeri të ekuilibruar si Turan Pasha, që mund Turan Pash Përmeti, që mund të mos ishte energjik, mund të ishte i moshuar, po që ishte vlerësuar si diplomat që nga karriera e tij që kishte pasur në Perandorinë Osmane. Të gjitha këto ishin lëvizje të kundërta që nga njëra anë shqiptarët donin të mbanin, të konsolidonin shtetin e tyre, duke shfrytzuar konsensusin e të mëdhenjve që solli vidin, pavarësisht se nga cili vend erdhi, por ndërkohë të tjerët bënin të kundërtën. Dhe ishte një periudhë që aspekti kombëtar i një territori nuk përcaktonte se ku do të mbetej ai territor. Dhe nga ana tjetër ishte filozofia fitimtari patjetër duhet shpërblyer. Kjo funksionoi në Londër, kjo do të funksiononte në të ardhmen. Mbi këtë bazë u ndërtua më vonë dhe traktati i fshetit i Londrës që mund të asgjësonte dhe do ta kishte asgjësuar sikur konjunkturat të tjera në 1919-20 mos e kishin shpëtuar Shqipërinë.